بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شكوستن دروار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاكوه من أميسيون تون كو بفلاسن پر رفيمت چنا كان أردر پر مسروق اسم محمد صلى الله عليه وسلم دي ساي راضي درواري عليه الصلاة والسلام رفان انجارين المصاوت كور كشتشكوار پر تتاكوار خدرن dhe se çfarë motivi kishte Musau për të shkuar dhe takuar Hedrin, dhe gjithashtu mësimet që i mori Musau dhe që duhet edhe të kemi parasysh kur e lexojmë këtë ngjarje. Ngjarja rrëfimi përmendet edhe në Kur'an në surën Kahf, por ajo që përmendet në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikurse në hadithin që e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Ibn Abbasi radhiyallahu an, është një pjesë shtesë ndaj asaj që përmendet në surën Kahf. Ibn Abbasi radhiyallahu an e tregon që rrëfimin për Musaun dhe udhimin e tij drejt Hidrit e kishte marrur nga Ubej ibn Ka'bi radhiyallahu an. E padyshim që Ubej ibn Ka'bi ishte një nga njerëzit dhe dietarët e sahabeve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte lavdruar atë dhe diturinë e tij rreth Kur'anit, dhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Ubej ibn Ka'bin kishte thënë ty të ka hije dituria o Ubej ibn Ka'b, kur i kishte pyetur se cili është ajeti më i madh në Kur'an, dhe Ubej ibn Ka'bi radhiyallahu an ju kishte përgjigjur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai është ajeti që është i njohur me emrin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ubej ibn Ka'bi radhiyallahu an rrëfen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se e kishte ndëgjuar që të ketë thënë. Thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, Musau një ditë ishte ngritur në mesin e banu Israilve dhe kishte mbajtur një fjalim. Dhe gjatë fjalimit të tij ishte pyetur, a ka njeri që ka dituri më shumë se sa ti? Dhe në mënyrë instiktive ishte përgjigjur Musau alaihi salatu wasallam se nuk ka njeri më të ditur se sa unë. Duke u nisur nga fakti se ai ishte pejgamber i Allahut azza wa jall, i përzgjedhur, i dërguar tek populli i përzgjedhur i asaj kohe tek banu Israilet, dhe që Allahu azza wa jall i kishte hap dituri e enkas duke i zbritur Tevratin, dhe se Allahu subhanahu wa taala e kishte ngritur shumë sa që kishte komunikuar me të pandërmjetësus, të gjitha këto bën që Musau alaihi salatu wasallam të thotë se unë jam më i diturë. Nuk e kishte thënë këtë duke e ngritur kokën dhe duke i përbuzur dhe nënshmuar të tjerët, apo duke dëshiru që të tregoj dhe të mburët me diturinë e ti, por me një realitet që ai kishte menduar se është i tillë dhe kishte thënë se unë jam më i diturë. Në këtë moment, Musau alaihi salatu wasallam, kur e tha këtë fjalë se unë jam më i ditur dhe nuk di që ka dikush më të ditur se sa unë, Allahu azza wa jall i shpalli atë, i zbriti shpallje dhe i tha, ju përkundrazi është një rob i yni i cili jeton një vend ku takohen dy detra dhe ai është në një dituri shumë të lartë. Kjo i erdhi Musaut alaihi salatu wasallam si tërheqje e vërejtjes për shkak të asaj se nuk tha se Allahu e din se kush është më i diturë. Nuk e ktheu diturinë tek Allahu azza wa jall. Për atë gjë që nuk ka njeriu dituri, vazhdimisht duhet që ta kthej diturinë tek më i dituri, tek i dituri absolut, tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe mu për këtë që kishte thënë Musau se un jam më i diturë, edhe pse ne e dim motivin e postë dhe fisnik që kishte Musau alayhi salatu wasallam në këtë përgjigje, por prapë nuk përkën me edukatën që dikush ta atribuoj diturinë tek vetja e tij apo tek dikush tjetër pa e atribuar atë te pronari i dijes, ai është Allahu subhanahu wa taala. Për këtë nuk e ktheu diturinë tek Allahu azza wa jall. Allahu i tregoi atij që ka dhe më të ditur se sa ti o Musa. Atëherë
Musa aleyhi salatu vesselam me njëherë kuptoj mesajin e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe me njëherë të regoj modestin e ti dhe tha o Zot, si ka mundësi që të arritek aj dhe të marrë nga dituria që ti i adhurove ati. Këtu pa dyshim jemi duke e parë që Musa aleyhi salatu vesselam kur e tha fjallën në fillim se unë jam më i ditur e nuk e kishte asë njëherë për qëllim që të ngriz vetën dhe të bëhet mendje madhë dhe të përbuz tjertë dhe të mendoj se ata nuk kanë dituri. Fare nuk ishte kjo motivje. I Musa utare i sotësëm për kundrazi, me momentin që e kuptoj se ka më të ditur se saj, a i tha o Zot, kejfe se bilu i lej, si ka mundësi që të arritek aj dhe të mësoj nga dituria që ti, ja dhurove ati. Për këtë qëka kë Musa utare i sotësëm, me të kuptuar se ka më të ditur, vendosi që të shkoj që të atakoj atë person. Dhe Allahu Azhugjel i tregoj që atë person ki mundësi që të atakosh në një vend ku bashkohen dy detra. Aty e takon. Dhe shenj se do të atakosh dhe ke arritur tek vend takimi është që ti ta marrësh me vete një peshk dhe ta mbash me vete një qese. Në momentin kur e humbë një peshkun, dije që në atë vend do të atakosh Hidrin. Dhe Musa a.s. i shoqëruar nga një djalosh i cili përmendet se ishte Yusha ibn Nun, i shoqëruar nga kë që në Kur'an në surën Kef vetëm sinjalizohet duke i thënë Fetah, djaloshi shoqëruesi i Musaut. Ndërsa në hadithin e Buhariut përmendet që ai ishte Yusha ibn Nun, ky djalosh i mirë i cili më pas përmendet se edhe ishte përzgjedhur me pejgamberi, ishte për pejgamber i Benu Israelve. Shkon Musa alayhi salatu wasalam dhe nisën në këtë rrugtim të largët që ta takoj këtë njeri dhe jo për diçtë tjetër, por vetëm që të marr dije dhe të përfitoj prej tij. Padyshim që dituria është një dhunti shumë e madhe që Allahu azza wa jall me të inderon ata rob që dëshiron nga njerëzit. Dhe është privilegj shumë i madh sepse Allahu Azza wa Jall është dhuruesi i diturisë edhe ai nuk ja dhuron këtë mirësi dhe këtë begati vetëm se njerëzve të përzgjedhur. Dhe me qenë nga ata të cilët Allahu Azza wa Jall i ka përzgjedh, padyshim që është një privilegj dhe një ngritje dhe një arritje shumë e madhe. Dhe mu për këtë dhe për këtë motiv duhet që ne të kërkojmë dituri dhe të bëjmë ndoshta edhe udhëtime dhe të sakrifikojmë në kohë dhe në pasuri dhe kështu me radhë, vetëm që ta arrijmë deri tek dituria, sepse e dim që me arritjen e saj, pa dyshim që kemi arritur diçka që Allahu Azza wa Jall e ka zbritur për të privilegjuar dhe ngritur njerëzit. Allahu Azza wa Jall diturin në Kur'an shumë e lavdëran dhe gjithashtu i lavdëran edhe të diturit dhe pa dyshim që Allahu Azza wa Jall është më i dituri dhe sa më shumë që njerëzit arrin të dinë dhe të ngriten në dije, aq më shumë dhe më afër Allahu subhanahu wa taala do të jenë. Allahu Azza wa Jall thot: "Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allahu Azza wa Jall i ngrit lart besimtarët, po thot në mënyrë të veçantë i ngrit lart ata të cilët kanë dituri. Që do të thot, vetë besimi dhe imani është i mjaftushëm që njeriu të ngritet në ahiret. Por, ai i cili përveç imanit, besimit të ti, ka edhe dituri që e stolis edhe e plotëson atë iman, pa dyshim që kjo është shumë më lartë i ngritur. Dhe, Allahu Azza wa Jall, përmend që pejgamberit të ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk i ka zbritur asë një ajet që e urdhëran që ajtë kërkoj diçka shtes, të kërkoj diçka nga Allahu Azza wa Jall që t'ja jep më shumë dhe t'i shtoj vetëm se e ka urdhëruar që të kërkoj dituri dhe vazhdimisht ta përsëris atë se o Zot mashto diturin m'ki dhen, m'ki begatu me dituri atër mashtate. Allahu Azza wa Jall në surën Taha thot: وقل رب زدني علما. الله i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: O ti Muhammed, thuaj vazhdimisht o Zot mashto diturin. Çi do të thot edhe pejgamberi alaihi salatu wasalam, megjithatë pozitën dhe pjedestalin lart që kishte në aspektin e dijes dhe njohjes ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe ai vazhdimisht kërkonte
dituri, dituri shtesë. Pa dyshim që kjo është rruga e pejgamberve dhe nuk është habi fare që Musa a.s. me gjithë pozitën e lartë që i kishte dhe me gjithë privilegjet që i kishte ai dhe populli i tij Benu Israilit dhe me gjithë veçori që i kishte Musa a.s. dhe prej tëre dhënjën e librit të vratit dhe prej tëre të folurit me Allah a.s. pa ndërmjetësues, do të komunikimin me Allah a.s. pa ndërmjetësues, dhe shumë gjëra dhe shumë privilegje me momentin që e kuptoj se ka mundësi që të ngritet ende më shumë, duke kërkuar dituri, duke udhëtuar që të takoj këtë njeri të ditur, Musa a.s. nuk e anashkaloj dhe as një qast nuk të regoj mendje masi që të mjaftohej me diturin që e ka dhe të shoh vetën të pa nevojshëm për dituri të re, për dituri shtesë. Dhe kjo është padyshim rruga e pejgamberve, rruga e atyre që Allahu Azza wa Jall i ka privilegju me shumë gjëra dhe prej tërë i ka privilegju dhe me dituri. Dhe të gjithë ata të cilët dëshirojnë të ecin në rrugën e pejgamberve, në rrugën e këtyre shpëtimtarve, pa dyshim që duhet që ta kenë fokus të tëre, në fokus të tëre kërkimin dhe arritjen dhe zënjen sa më shumë të diturisë. Dhe dituria nuk njeh kohë dhe nuk njeh rrethana caktuara. Ajo duhet që të na shoqërojë neve nga djepi deri në varr. Ashtu siç edhe thonte Abdullah ibn Mubarak, një nga dietarët e mëdhtë të tabenëve, këtë tebi tabenëve, thoshte se dituria kërkohet nga djepi deri në varr. Dhe kështu edhe Imam Ahmedi rahimahullah në moshë të shtyer barte me vete lapsa, që nëse ndëgjën diçka nga dituria që nuk e posedon të aji, me njëherë merë të shënim dhe e shtën të atë në bagajnë në digjës që kishtë më herët. Dhe e din të se Allahu Azza wa Jall të diturit i ka quajtur se janë të gjallë, dhe të pa diturit i ka quajtur se janë të vdekur. Allahu Azza wa Jall kër e bjen shembullin e ati që sheh dhe nuk sheh, dëgjën dhe nuk dëgjën, jeton dhe është i vdekur, krahasimi është vetëm që ta tregoj vlerën e të diturit, se ai i dituri sheh, ndëgjon dhe është i gjallë. Edhe tjetri i cili fizikisht është i gjallë, por nuk din. Ai është sikur se njëri i verbër, njëri i shurdhër dhe njëri që nuk ka jetë fare. Për këtë shkak ne duhet që vazhdimisht ta nxisim veten që të avancohemi në dituri, e sidomos në diturin që në afron të kallahu subhanahu wa ta'ala, e sidomos në diturin e kuluar dhe të pastër rrëth fjallëve të Allahot e Zogjel dhe fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që kishin dhenë gjdë gjë shokët e pejgamberit alaihi sallatu sallam dhe generatat pas tëre që të arrin kuptimin e drejtë të Kur'anit dhe të arrin të mësojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë kishin dhënë dhe kishin shpenzuar çdo gjë, gjithashtu edhe ne duhet që të mundohemi të ecim në rrugën e tyre duke i dhënë përparësi dijes ndaj çdo gjëje tjetër. Sepse vetë dituria dhe kërkimi i saj është ibadet në vete, ibadet shumë i madh, saqë dietarët thonin nuk ka ndonjë ibadet nga nafilet, nga veprat vullnetare që e arrin shkallën e kërkimit të diturisë. Nuk ka asnjë vepër, as namazi, as agjërimi, as sadakaja vullnetare që të arrijë vlerën e kërkimit të diturisë, e cila është obligim në disa suaza caktuara, ndërsa pas saj është edhe ajo vepër vullnetare. Për këtë shkak duhet që ta kuptojmë se pse Jabir bin Abdullah Jabiri, radhiyallahu anhu, shoku i pejgamberit alayhis salam, kishte bërë një udhëtim me kilometra vetëm për ta dëgjuar një hadith. Sikurse ai tjetri nga gjeneratat e para kishte bërë një udhëtim të tillë vetëm për të vërtetuar nga një thënie e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata që të gjithë e dinin se ai personi që do dalë nga shtëpia vendbanimi i tij dhe ia mësyn kërkimet e diturisë, ai është në rrugë të Allahut azza wajel. Deri sot kthehet dhe melekët e shoqërojnë dhe bëjnë lutje për te. Për këtë edhe ata nuk nguranin fare që të bëjnë edhe udhime të largëta, edhe të takohen me njerëz të ndryshëm,
të njohur apo të panjohur, ndoshta edhe më të vegjël se sa ta me mosh, por vetëm që të marrin prej tyre dije që ata nuk e posedonin. Sepse e dinin që çdo hap që e bën njeriu për të kërkuar dhe për të arritur diturinë është prej veprave më të mira që ka mundësi njeriu t'i bën. Ashtu siç edhe përmend Imam Maliku rahimahullah, thotë kur e kishte parë një nxënës të tij duke i mbyllur librat të cilat mësonte dhe duke u ngritur që ta fal një namaz vullnetar, namaz nafile, i kishte thënë mos mendo o ti se kjo për të cilën u ngrite është më me vlerë se sa nga se sa atë që e braktise. Do thotë mos mendo që namazi vullnetar që u ngrite për ta kryer është më i mirë se sa dituria që ishe duke marrë më herë. Sepse këta e kuptuan drejt dhe e ditën realitetin e njeriut se njeriut. Ka mundësi edhe të bëj vepra, ka mundësi edhe tjetë vazhdimisht i lidhur me namaz dhe me agjerim dhe me zekat dhe vepra tjera të lojlojshme. Por nëse i mungon fakti dijes, shumë let një dyshim, shumë let një hamendje, shumë let një vezvese, ka mundësi që ta luhasate në atë vepër. Apo Zotin arruajt edhe të fus në dyshime ate dhe të ta kontestoj kretat vepër që ka krye ndoshta dhe me vite. Ndërsa aji cili ka dituri është stabil, edhe nëse punan pak, por aji gjdo vepër të ti e ka të garantuar me lejnë Allah të Zogjel, sepse e ka bërë me dituri. Dhe këtë pejgamberit Alihi Sallatu Selam ja kishte treguar dhe Allahu Zogjel në surën Jusuf, kur i kishte thënë se tregoje se cila është rruga jote o Muhammed, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني ثوا يا محمد كيو اش رروقه ايمه ثراس نتا اون ذا اتا تشوين باس مي على بصيره بور مديتوري مي لارك بامسي كيو ايشته رروقه ذا كيو ايشته تيلسيمي اي رروقس دتسيلن ايشته بيغامبر عليه الصلاه والسلام ذا دو دوه تش تيم باسوس تتي تش دو توت رروقه الله تزوجل بور ثراسين ن ات رروق ايتسن ن ات رروق me dituri jo me ignorancë, jo me hamendje. Dhe për këtë, siç përmendin dietarët e hershëm të gjeneratave të para të muslimanëve, një fjalë të urtë thonë se iblisi kur ballafaqohet me një njeri ibadetxhi, adhurues, thotë shumë lehtë e kam çështjen me të. Sepse nëse është një adhurues që bën ibadete, por nuk ka dituri, iblisi, djalli i mallkuar vjen dhe fillon që t'i bëj atij cytje, vezvese, ka mundësi që ta zbrapsë nga vepra e tij apo t'ia asgjësoj veprën e tij duke i futur në syefaqsi apo edhe në gjëra të tjera që ndikojnë në prishjen e asaj vepre. Ndërsa kur haset me një të ditur, thot aje ka shumë vështirë, sepse aje i dituri është i informuar holësisht me hapat dhe hilet dhe dredhit e shejtanit, dhe për këtë shkak nuk bie në tu, dhe i merë masat preventive që të ruhet, dhe për këtë shkak aje, ata thënin, djetarët thënin, se iblisi thot, 1000 i badetgji janë shumë më lehtë për mu që ti, ma shtrej se sa një i ditur, një djetar. Sepse dituria i jep njëriut stabilitet dhe i jep ati syqelsi, larkë pamsi dhe i jep me lejnë Allah të Zogjel imunitet karshi cytjeve dhe karshi më dyshjeve të saktuarë që kanë mundësi t'i parashitën njëriut. Për këtë shkak, Musau Alehi Sallatu Selam shprehi nga dishmërin e ti të jash zakonshme që të bëj edhe këtë udhëtim të largët me pozitin e ti që kishte tek Allahu Azza wa Jall, vetëm që ta dëshmëj se njeriu kur nuk ngopet me dituri. Për këtë thonë në një fjalë të urtë, njeriu kur nuk ngopet me dituri. Sa dhe që të ketë, ai ende kërkan më shumë. Dhe gjithashtu thonë edhe njeriu nuk ngopet me dynja, me pasuri. Sa dhe që të ketë nga ajo, ai prap lakmon dhe vrapon që të ketë edhe më shumë nga ajo. Për këtë, ata të cilët lakmujnë dhe vazhdojnë të ngritë një dituri, pa dyshim që ata të regojnë atë se janë rëbë të Allahut Azza wa Jall
Dhe kjo kategoria e dytë të lakmojnë dhe vazhdojnë të kenë një ego që të arrin dynjan, të regojnë se zemrat e tëre i janë robruar dynjas. Kthehemi tek ngjarja që pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam rrëfen, thotë dhe Musa alayhi sallallahu alaihi wasallam, pasi që doli me djaloshin, me Yusha ibn Nun, arritën tek një vend pas një udhëtimi të gjatë dhe ushtrin aty nën hijen një shkambi që të pushojnë. Dhe papritmas doli ai peshku nga ajo qesën të cilën e kishin dhe rrëshqitazi arriti në det. Por kur arriti atje, Allahu Azzawajal e izoloi atë që të mos ketë mundësi të lëviz nga vendin të cilën e humbën, që Musa alayhi salatu wasalam kur e vrenë se nuk e ka peshkun me veti, të kthehej dhe ta gjejë se ku i ka ra peshkun në det, dhe aty të takoj këtë njeri të ditur Khidrin alayhi salatu wasalam. Ti themi disa fjalë për këtë pejgamber të Allahut Azzawajal, e që nuk është ndoshta edhe shumë i njohur mesin ton, ai është Khidri. Khidri alayhi salatu wasalam është një pejgamber i Allahut Azzawajal, sipas mendimit më të sakt të dietarëve, por shkak se në Kur'an nuk potencohet qartë as se është pejgamber. Por ajo që sinjalizohet në te në surën Kehf, pa dyshim që të regon për pejgamber lëkun që e kishte. Por asësi nuk të regon që ishte pejgamber më ingritur se sa Musa alayhi salatu wasalam. Musa ishte më ingritur se sa ai. Pastaj Khidri alayhi salatu wasalam ishte pejgamber tek një popull tjetër, jo tek Banu Israilën, tek të cilët ishte i dërguar Musa alayhi salatu wasalam. Pastaj Khidri ishte një pejgamber sikurse pejgamberët tjerë që i zbriste aty shpallje nga ana e Allahu subhanahu wa taala dhe ai zbatonte atë shpallje. Dhe nuk ishte i obliguar që ai ta pasoj Musaun, dhe gjithashtu Musaun nuk ishte i obliguar që ta pasoj atë në ligjvënje, në legjislaturë, sepse secili prej tyre ishte pejgamber tek një popull ndryshe nga populli tjetër. Për këtë edhe do thot, as Musau nuk e kishte të obliguar që ta ndjekë dhe ta pasoj atë, as ai ta ndjekë dhe ta pasoj Musaun alayhi salatu wasalam, por u takuan dhe shkëmbyen diçka nga dituria që ata kishin. Janë edhe disa bestytni që janë të përhapura rreth Khidrit alayhi salatu wasalam, dhe njerëzit shumë shpesh edhe i konsiderojnë si të vërteta ato, e ato janë se mendojnë njerëzit se ky pejgamber është prej pejgamberve që Allahu Azza wa Jall i ka jap jetëgjatësi dhe nuk vdes deri sa të bëhet kiameti. Dhe mendojnë se ky shetit dhe takohet me njerëz të ndryshëm dhe hen në forma të ndryshme, dhe mu për këtë pastaj ata kanë njerëzit do thotë kanë shpif edhe ngjarje, kanë trillu edhe rrëfime të ndryshme se Khidri ka vizitu këtë vend, është taku me këtë dhe kështu me radhë. Ne e dim që Allahu Azza wa Jall ka caktuar për çdo njeri, për çdo shpirt ka caktuar një jetë, një kohë gjatësie të saj, një ejel që i arrin dhe vdes. Dhe vetëm Iblisit i ka jap një afat më të gjatë për shkak të lutjes që ai ka bër, andhirni ila yawm yub'athun, o Zot më jap jetë gjatë deri sa të bëhet kiameti. Allahu Azza wa Jall ati i ka jap. Ndërsa pejgamberëve të tjerë i ka jep jetë sa i ka caktuar ai, dhe kur i ka ardhën fundi, kanë vdekur. Edhe Khidri do të thotë është i tillë, sepse nuk kemi asnjë argument se ai jeton, do të thotë jeton deri në ditën e gjykimit. Po të ishte kështu, pejgamberi alayhis salam do ta kishte takuar, do të kishte treguar për të, do të kishte dhënë informata rreth ti, apo ai vet Khidri do të kishte marr udhim që ta takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse Muhamedi alayhi salatu wasallam është më i ngrituri i pejgamberëve, është vulja e gjithë pejgamberisë dhe diturinë që Allah azza wajalla ja ka dhënë pejgamberit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ja ka jap asnjërit nga pejgamberët më hershëm dhe shumë privilegje tjera që i ka. Por nuk kanë gjë, nuk kanë ndonjë gjë e tillë. Për këtë edhe ne e mohojmë që të ketë mundësi të jetojë Khidri dhe të jetë prezant dhe të shëtesë dhe kështu me radhë. Të gjitha ato janë bestytni, të gjitha ato janë të pa argumentuara.
nuk kanë fare gjurmë të diturisë. E lërë e matë kënë argumente nga Kurani apo Suneti, dhe mu për këtë edhe ne dëshiruam që ta tërheqin vrejtën dhe ta dhim se Hidri alayhi salatu wasalam është ka qenë një pejgamber dhe ka përfunduar misionin e tij dhe Allahu azza wa jall ja ka marrë shpirtin dhe ka vdekur sikur se vdesin edhe pejgamberët para dhe pas tij dhe sikur se vdesin dhe gjithë njerëzit deri në ditën e gjykimit. Kur Musa alayhi salatu wasalam u zgjua nga ai pushim që e bëri me Yusha ibn Nun, vazhduan udhëtimin dhe u ndalën pas një kohë që të kërkoi Musa alayhi salatu wasalam ushqim dhe ai djalëshi filloi që ta nxjerrë nga qesja çfarë kishte nga ushqimi dhe e vrejti se peshku nuk ishte aty. Dhe tha, o Musa, atje ku ulëm që të pushojmë, atje na humbi peshku. Atëherë u rikthye Musau dhe ai shoqëruesi i tij dhe kur shkuan tek vendi tek shkëmbi e takuan një njeri i cili ishte i shtrirë dhe ai ishte Hidri. Me të parë Musau alayhis salam këtë njeri i tha selam aleikum. I tha selam. I tha paqja Allahut azza wa jall, mirësitë e tij qofshin mbi ty. Ai njeri me të dëgjuar selamin tha e prej nga në këtë vend selami, sepse popullata ku ai jetonte, popullata që jetonin në atë vend bregdetor, nuk ishin të njohur me përshëndetje të tillë. Nuk ishin njerëz që përshëndeteshin me një përshëndetje të tillë. Dhe ai u zgju dhe tha nga erdhi ky selam, Musa alayhis salam tha, unë jam Musa ibn Israilve. Dhe Hidri u zgjua më një herë, dhe ti e Musau që Allahu azza wa jall ka përzgjodh, të ka dërgu pejgamber tek Benu Israilet, po dhe pastaj qëndruan pak atë, biseduan dhe i tha Musau që unë kam ardhur me një motiv tek te që të mësoj nga dituria që Allahu azza wa jall ta ka dhënë ty. Hidri alayhi salatu wasallam i tha, o Musa, nuk ki durim, nuk ki sabër që të mësosh nga kjo dituri. Dhe Musau ja ktheu, e se si po e din ti që nuk kam sabur dhe po e mohën durimin tem, sabrin tem, pa e provu, atëherë, Allahu Azza wa Jall, do të thotë, jam mundësoj Musau që të shoqërohet me Hidrin, dhe pasaj i njohë ngjarja njohur që do të përmendim pas një pauzë të shkurtër. Shikues të nderuar, ngjarja e Musaut alayhis salam me Hidrin vazhdoi pastaj duke u shoqëruar ata dy. Dhe u përmend se ata do të u takuan në një vend bregdetar dhe u ndalën në një port në të cilën pritën që të vijë një anije. Dhe kur arriti anija atë, Hidri hipi në anije dhe gjithashtu edhe Musau alayhis salam e shoqëroi. Kur hipën në anije, gjatë lundrimit të anijes nga njëra në anën tjetër të bregdetit, kaloi pranë tyre një zog dhe u ndal do të thot pranë tyre në një cep të anijes dhe zbriti i mori një pikë ujë në det dhe vazhdoi udhëtimin e tij. Hidri i tha, o Musa, a e pa dhe këtë zog? Allahu azza wa jall e dërgoi si mesazh për mua dhe për ty. Gjithë diturinë që ne e kemi, dituria ime dhe dituria jote, edhe pse janë nga ana e Allahut azza wa jall, ato, do thotë dituria ime dhe dituria jote, në krahasim me diturinë e Allahut azza wa jall, është sa ajo pikë e ujit që e mori zogu në sqepin e tij. A paksoj ajo diçka nga dituria e Allahut azza wa jall? Jo, asese. Zogu me sqepin e tij merr një pikë ujë nga oqeani dhe nuk e mangëson fare atë sasin e ujit që e ka ditë. Dhe kjo pa dyshim që është një shembull shumë i kuptueshëm rreth diturisë së Allahut azza wa jall. Ne dhe gjithë njerëzit dhe gjithë krijesat, duke i futur ato edhe melekët e Allahut azza wa jall, diturinë që e posedojnë krijesat, kur krahasohet me diturinë e Allahut azza wa jall, është sikurse
ky zog që mori me shçepin e tij një pikë ujë nga oqeani. A do të thotë që e mangësoi diturinë e Allahut Azza wa Jall ose a e mangësoi ujin e oqeanit? Jo, edhe dituria e njerëzve. Sot dhe deri në ditën e gjykimit, me gjithë ato zbulime dhe gjithë ato të arritura të tjera, asesi nuk kanë mundësi që të arrijnë nga dituria absolute e Allahut Azza wa Jall më shumë se sa një pikë nga oqeani. Një pikë nga oqeani. Për këtë edhe Musa alayhi salatu wasalam e kuptoi shumë mirë shembullin që ja solli Xhidri. Dhe vazhduan. Gjatë lundrimit të anijës, ata pronarët e anijës e kishin të njohur, e dinin se kush është Xhidri, dhe nuk murën nga Musau dhe nga Xhidri, do thot, para për t'i bartën në anën tjetër, dhe aje ishte një anije transporti, por nuk murën për shkak se e njihnin ata. E njihnin, do thot, Xhidrin. Dhe ja bënin këtë mirësi Xhidrit duke e bartur atë dhe shoqërusë të tij pa parë. Dhe në fund, pak para se të zvresin në anën tjetër të bregdetit, Xhidri mori një nga drosat e asaj anije dhe e prishi. Dhe e nxori nga vendi dhe filloi që të hyj pak ujë në anije. Dhe Musau e kapi për dorë dhe i tha: "A kështu do të më kthy të mirën këta na bartën pa parë? E ti dëshiron që t'ja dëmtosh të rë anijen?" I tha Xhidri Musaut: "O Musa, a të thash që nuk ki gatishmëri që të më shoqërosh ti mua? Nuk ki sabër?" Musau alayhi salam tha: "Më fali kësa here, gabova dhe harrova. Nuk do ta përsëris." Dhe vazhduan më tutje. Pasi që zbritën nga anija në anën tjetër të bregdetit, gjatë udhëtimit të tëra, Xhidri pa një grumbull fëmijësh duke lozur, dhe u afru pranjerit dhe e mbyti, dhe vazhdoj udhëtimin. Musau alayhi salatu wasalam e kapi për dorë dhe i tha: "Pse e mbyte atë fëmijë i cili nuk kishte faj, nuk të kishte bërë ty asgjë?" Tha: "A të thash o Musa që nuk ki diturite?" Musau i tha: "Fjallën për të japi se pas kësoj nuk do të flas. Edhe nëse flas, mos më shoqëra, mos më prano që të jem me ty." Dhe vazhduan udhëtimin e tëra. Arritën tek një fshat që këta dy, do të thotë Musau dhe Xhidri, ishin të lodhur dhe të raskapitur nga udhëtimi. Kishin nevojë që të pushonin dhe të ushqeheshin. Arritën tek një fshat, traketën dyert, por askush nuk ja hapi dyert dhe nuk i priti ata, dhe nuk i dha atyre, nuk i japi konak atyre fare. Dhe kur traketën në shtëpinë e fundit me shpresë që ndoshta këta do t'i pranonin, dhe gjithashtu ata nuk i pranuan, por i refuzuan, duke dalur nga ajo shtëpi e pan që muri i asaj shtëpije ishte i shtrembruar gati se nuk rrëzohej. Dhe Xhidri u ndal dhe i tha: "Më ndihmo Musa që ta rregullojmë këtë muri, që ta rregullojmë dhe drejtojmë këtë muri që të mos bije." U ndal Musa i tha: "O Xhidr, po këta nuk na pranuan neve, nuk na japën, nuk na bën konak. E pse ne t'ja rregullojmë murin?" Atëherë Xhidri tha: "Hadha firaku baini wa bainik." Deri këtu ishte shoqërimi mes me dhe teje. Sepse në fillim të shoqërimit Xhidri ja kishte kushtëzuar Musaut që mos më mbu pyetje. Mos më pyet për gjërat që unë i veproj. Në fund do t'i sqaroj. Por Musau alayhis salam nuk mundte që ta mbante veten karshi veprimeve që i bënte Xhidri alayhi salatu wasalam. Dhe Xhidri pas kësaj pyetjes së tretë tha: "Deri këtu ishte shoqërimi mes meje dhe teje, do të tregoj për komentimin dhe arsyet se çka më shtyri ti veproj këto punë." Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam në këtë hadith, thot Allahu e pas mëshiru Musaun, si nuk bëri edhe pak sabër që të mësojmë ende nga sekretet që Allahu azza wa jall e i kishte dhënë diturira të tëra Xhidrit alayhi salatu wasalam.
dhe në pikat shkurtra po e përmendi, sepse secili prej tyre duhet që të spjegohet dhe sqarohet pak më gjerësisht, por po e përmendi si, do të thotë, në pikat shkurtra, në ngjarjen e parë që e hapi një vrim në atë barkë, në atë anije, arsyeja e Hedrit ishte kjo, fa, atje, në anën tjetër të Bregdetit, është një mbret i cili është mizor, zullumqar, dhe çdo anije që kalon pranë tij e merr dhe e uzurpon, e bën prond vetën, mizor. Thotë, dhe unë shpresoj që ai mbreti nuk ka më marr anijen e këtyre sepse ai nuk pranon anije të dëmtuara. E këta shumë let kanë mundësi që ta përmirësojnë që atë dëmtim të vogël që ja bëra, që ja shkaktova unë, dhe i mbetet anija këtyre. Por ndryshe po të mos e dëmtoja unë, ka për të amor anijen krejtësisht këtëra, a i mbreti zullumqar. Pa dyshim që kjo është në dobitë pronarve të anijes, edhe pse e jashtë mja nuk dukej ashtu. Për rastin ati fëmijut që ishte shkaktuar për vdekin e ti, Hedri Alehi Sathuson, tha, këtë djallësh i ka prind e ti të mirë, por, frikësohem që nëse rritet kë, ka më bon njeri i keqë, njeri mëkatar, njeri pabesimtar dhe ka me shkaktu që edhe familja, edhe prind e ti të luhatën në fe. Ndërsa, thot, une për të arrujtur atër e fejn, u bëra shkaktor për vdekjen e ti dhe Allahu Azogjeli ka për t'i furnizu ata me fëmi të mirë të cilët kanë me qenë besimtar dhe të ndëgjushëm ndaj tëre. Po dyshim që edhe kjo, edhe pse në pamje t'jashtme, është veprim në regull, por objektivat dhe ato synimet që i kishte në konsiderat Hidri, nga dituria që ju kishte dhënë nga anë Allah të Zogjel, ishin në dobitë prindve, sepse atyre do t'i ruhej feja, nuk do të sprovoheshin me një fëmi të pandëgjushë, me një fëmi i cili ka me qenë problematik për ta, dhe Allah e Zogjel ka për t'i furnizu me fëmi tjertë se do t'jen të ndëgjushëm dhe besimtar të mirë, e që prind do të kënaqen me ata fëmi. Dhe pastaj tregoj që ata të cilët nuk na bën konak neve, nuk ishin pronart e asaj shpije, por ishin vetëm kujdestart në atë shpi. Dhe pronart e asaj shpije ishin do fëmi të vegjel që ishin jetima. Dhe baba i tëne, ose përgjesi i këtore jetimave, kishte lënë një thesar të madh nën muri, në atë murin që kishte filluar të lakohej gati se të gati sa edhe të shembej. Po nëse shembej, ata të zot i shoqërojnë jetimat, do ta marrin thesarin që është i fshehur për jetimat nën atë muri, edhe kur të rriten jetimat, fëmijët nuk do të kenë asgjë nga pasuria e paraardhësve të tyre. Dhe ne dëshiruam që ta drejtoj murin që të qëndroj edhe një kohë drejt dhe të mos rrëzohej deri sa të rriten këta jetima. Dhe të jenë të aftë që kur të bie muri, nxjerrin atë thesar dhe përfitojnë ata, sepse ata ishin fëmijë trashëgimtar të disa baballarëve të mirë. Ishin trashëgimtar të një familje të mirë e Allahu dëshiroi që për shkak mirësisë së paraardhësve të tyre ti shpërblej këta me këtë thesar. Këto ishin komentet e Hidrit ndaj veprave që i ndërmuri në prezencën e Musaut alayhi sallam. Nëse e përmbledhim gjithë këtë në një fjalë, themi se në çdo veprim të Allahut azza wa xal ka urtësi. Ka mundësi që në shikim të parë për neve të jetë e dëmshme, të jetë e pakuptueshme, të jetë negative, por përfundimi i saj është padyshim pozitiv. Përfundimi i saj është në dobit tonë. Për këtë edhe, sahere smundja, sahere varfëria, sahere katastrofat e caktuara që ndodhin, njeve në duken se janë negative, por pa dyshim që ato janë pozitive nëse ne i këqyrim në një afat më të gjatë. Dhe kjo është që ta kuptojmë ne kaderin dhe caktimin Allah të zëgjel, se Allahu çdo gjë që ka caktuar me diturin dhe urtësin e ti, që janë absolute dhe për këtë shkak në to ka dobi dhe hajr, por kush përfiton prej tyre? Vetëm ai i cili i dorëzohet tërësisht caktimit
të Allahut Azza wa Jall dhe e atribon diturin krejtësisht tek më i dituri, tek Allahu subhanahu wa taala. Lusë Allahu Azza wa Jall që të na dhuroj dituri të mirëfillt, të pastër, të kulluar, të qeltër, e cila buran nga Kur'ani, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me kuptimet e gjeneratave të para, me kuptimin e sahabëve, tabiinëve dhe kështu me radhë, dhe të na jap një imunitet kërshi veprave të këqija dhe të na bëj që të përfundojmë atje ku përfundojnë robët e përzgjedhur të Allahut subhanahu wa taala. Me kaq e përfundoj, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.